Unë jam Armand Agulli, me profesion jam neurokirurg. Ma shumë mire me operacion të bushtë kurizore edhe palcës kurizore. Tash jam futë në politikë, më përmendoj sa është bashkëtash se kom qenë edhe për para këshiltar, njëherë kom qenë këshiltar shëndesor për i ministrit për shëndetësi të Ferit Agani, tash jam herën e fundit kom qenë të Armand Zema, kështu që paka shumë ju marë shumë me politikat shëndësore të në shtetit tonë. Unë jam emocionalisht i lidhën me qytetin tim, me vendlindjen time. Si të zhëmë, sa mëngjes herët, filloj me lajmet e Mitrovicës. Këtu e kam familjen, i kam shokë, shoqërinë, qysh për shkollës fillore. Kështu që gjithçka që ka ndodhur në Mitrovicën për mua më prek edhe në zemër. Përveç kësaj, unë gjithmonë i kom ndihmu Kosovës me projekte të ndryshme, mirë po konkretisht vendit tem si kom ndihmu. Tash kjo është një mundësi që më ka kthy borxhin vendindjes time. Këtë borxh më ka kthy vetëm nëse futem politikë dhe nëse realizoj këto projekte që të cilat i kam plan të realizoj. Qyteti Mitrovicës është një qytet, fatkeqësisht mund me thonë kaotik, anarkik, në kemi një anarhije, si në pastërtim, si në menaxhim. Po të dalësh në qysh në qendër, më së flasë për rrugë të anësore, po së qysh qendër e ki kundërmon plehi që është në ofër shtëpi shëndetit, që është me keqja, po kemi plehin edhe ofër qendrës, ofër shtëpisë mallrave, që ka qenë i shtëpisë të mallrave për para. Dhe me thonë, qështë qëndër ki plehe, që nuk. Kjo është një fatkeqësia, ma e madhe është që qytetarët e Mitrovicës nuk i njohin, ose nuk i kam pa shërbimin komunalin dhe retash. Shërbimi vetëm që ka qenë marja një vërtetimit e dhënja e vërtetimit. Do të cilë risi në komun, do të cilë modernizëm në komun, do të cilë bashkëpunim, para se gjithash, unë do të jem avokat i qytetit tim. Planin që e kam, do të mundohem që ta kthejmë shëndetësin ashtu që kërkohet nga qytetari. Kurse në papunësi, ne nuk kemi që komunë që ndërtanë fabrika, mirë po komuna do t'i kryoj kushte ideale për investitor, për bizniset ekzistuese njëherën, po edhe bizniset që do t'vinë. Do shta me Bedriun, që se ka një plan, e di që ai ka një plan, edhe me të mund të kemi një konkurencë në aspektin e planit, agimin nëse ka plan, atëherë edhe me ta pse jo. Ne ofrojmë para së gjithash sinqeritet, ofrojmë që nuk do të jemi ata që do të bashkëpunojmë me të korruptuar, nuk do të bashkëpunojmë me bandita, nuk do të bashkëpunojmë me njerëz që dojnë të keqin këtij vendit. Ne do të punojmë për të mirën e qytetarit, për shëndetin e qytetarit, të krijojmë kushte për bizniset, të krijojmë kushte që të kemi shkollat mira, si të filore, si të mesme, të dinjitetshme.